Me allti. Me allti në dorë Prishtin Aliu, të më prit mu. Për... Shoqnia jam bëni like, like, like. Bravo. Atë trabëllshimin ati kam për t'ia qi zojën në pjellë. Ati. Ai që ka shajt, ai ka shajt, ka shajt, nuk shahet. Unë në vërtet i provokoj njerëzit kur flas për lloj mënyrë, po ai sha fen. Ai ka shajt shqiptar shumë mënyrë mënyrë shumë të keqe. A kupton? Dhe për faj të njoni se deli pidhe rrapsh në Kosovë nuk edhe hajnë edhe tjerë të kot. Se tjetri nga nervat e sipër shan, edhe unë kam shajt. Po u kam shajt ato që nuk janë shqiptarë të Kosovës. Janë thjesht koqevara. Ne kështu i quajmë ne të Shqipnisë. Ato që janë tradhtar. Tradhtar janë ato që kanë zëvendësu flamurin blu me kuqezi. Nuk ka tjetër, vetëm kuqezi. Do thoni ju, jo po dalin 2-3 vjet. Ato për 2-3 vjet, ato janë shqipfolësa. S'kan respekt si ja bo zemra me majt flamurin blu para kuqezit ose ato që i majnë të dy. Do me ato ly me dy porta. A kopila, jo po na ka thonë politika. Politika ka thonë mu qi mbyth. Ç'të bëni të qini mbyth? A u hap ligji? S'thot kurgjo. Ashtu s'ka. Ka robi çik dinjitet. I çik. Like a bre njerëz janë nisi ky me fol. Me respekt. Dhe më të fal hes se. Okej, okej, hajde bëni like, bëni like, se na ra live, na ra live. Op, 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 na ra live. Op, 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 op. Tema të duhet. Na ra, na ra, na ra, na ra, na ra. Ë, bë, bë, sa ka shku kila qershisë në Shqipëri? Sa ka shku kila qershive? Si kena në shitje qershijat. E jep me qera? Kam plotësu.